Po. Tani, unë po përjetoja vetë një gjë që të rinj dhe të reja, sa vjeç ishe? 21 vjeçar kam qenë. 21. Çfarë si e mendove atë ë si e mendove atë Astrit që unë do ta lë familjen, shkollën, punën, jetën e qefit, gjithçka, dhe do ik luftoj në Kosovë, sepse kur ikën luftë 90% je i vrarë tani, nuk po vete në plazh. Po. Si si ishte ai moment? Pse pse e bëre këtë? Një herë një përgjigje pak me humor, se na na kishte frymëzuar xhaxhi. Xhaxhi kujt i thua xhaxhi? Xhaxhi Enver. Thash një përgjigje me humor. Jashtë jashtë kontestit. Mos ma mos ma jo, mos jashtë kontestit, lutem. Pa e thash paraprakisht, ta thash jashtë kontestit. Jo, jo, kam hall se mos na keqkuptojnë, mos keqkuptojnë ata që po na ndjekin ore se. Pak pak rëndësi. Se unë e di që ti je Ti je patriot, një nga patriotët më të mëdhenj që unë kam njohur. Ja, vetëm vetëm dy ditë kam që të kam takuar, por unë shikoj një patriot se ti ke marrë armë, ke luftuar, ti se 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 ke bërë me fjalë. S'kam qenë i pari as i mrami për ato gjëra. Dhe thash në humor ato, se se kosovarët e thonë, shqiptarët e Kosovës e thonë na frymëzoi xhaxhi, na frymëzoi xhaxhi, kuptimin e strukturave të ilegales. E, në atë kontekst e thash na ka na ka frymëzuar. Pse erdha unë? Nuk ishte rastësi sepse na kishim një përndjekje, familja ime ka pas, se s'du me fol për familjen, do të thotë ta kalojnë veten e parë, babgjyshin e kam pas të varrume në kufirin mes Malit të Zi e po? Bare një rrugë e qendrës fshatit e ka emrin e gjyshit tim. Po? Po ishim të rritur në atë drejtim, mirëpo kur i shishe gjithë ato masakra, gjithë ato që ndodhen te familja Jashari, automatikisht ta thot Aty beteja te familja Jashari aty ta ndau atë që duhet të shkoj? Aty aty ka qenë thuaja se Kujt i the të parë që unë do iki? Do miqve aty se si familjes nuk i kam treguar hiç. Nuk i tregove? Jo, jo, Prindërve, ë? No, no. Prindërit i kishe atje? Jo, prindërit i kisha në Kosovë. I kishe në Kosovë. Edhe, I s'dije fare se çfarë po ndodh. Edhe natyrisht po t'ju thosha do vija ata do refuzonin pse pe lën Amerikën e do të vish të vish në luftë. Çfarë ndodhi atyre në në Kosovë, familje? Okej, në 98-ën në fshatin po. tim Lebenicë ndodhi një masakër ku u u raportu që u vra edhe babai im, po kishte shpëtuar. Edhe ndodhi 99-ën që u vranë, do të thotë u vra baba, axha me me djem, po po po. Baba, xhaxhai? Bash, xhaxhai me tre djem, xhaxhai i babait, kushëriri i parë, do të thotë familjes ngushtë që i thojmë na dar ndam zjarri, i thojmë, po. se na kemi huskaj edhe pak ma po. tretës, katërtës po. brez, po sa sa vetë u vranë? Vetëm të familjes ngushtë huskaj do të thotë janë 16. 16. Ja. Ah, do të ti ndave mendjen the do shkoj. Ja, ja, unë kam qenë luftë kur ka ndodhur kjo. E kur kur ka ndodhur. Po, po, se... Atëherë, erdhe u nise nga Amerika, ku? E në Tiranë natyrisht. Edhe njëherë këtu, po. Tiranë. E më pritën E mban mend datën, ditën? Po, po, 14 prill. 14 prill 1999. 98. 98, më fal, 98. Dhe kush priti këtu? Këtu më priti tani është i ndjerë Cena Liçkaj. Ë Oficer? Me, po, oficer. Me Ku? Në, e kish qitë dikon dhe më kish prit në aeroport edhe u po. takum në Tiranë. Do të ju organizoheshin në mënyrë që vinin me avion po, po. dhe diku pastaj Dikush i pritke në aeroport, ai po. që i merrke në aeroport i binke te Rolandi ku e kishte bazën. I trajnojshin pak dhe i nishin edhe Nasim Dhe i armatosin. Po, edhe Nasim Haradinaj. Edhe Nasim Haradinaj. Dhe nga Tirana ku shkuan? E në veri kemi shku, kemi shku me një një maune armatim. Po. Kemi qenë drunje, vetëm unë me dy ditë kam hi, me dy ditë trajnim kam hi në, në luftë. Si dy ditë? Do të thotë pa trajnu fare, pa u stërvit fare. Ja. Dhe ku ku shkuat, ku futët? Junik. Në Junik. Junik shkum. Junik. Aty nga Juniki kemi shkuar në Gllogjan te Ramush Haradinaj. Unë po. kam qenë në zonën operative. Çfarë roli kishe? Bashkë te komanda. Çfarë kishe në rol? Unë? Po. Fillimisht isha më kaluan në sektorin e shëndetësisë për arsye se isha do të student për mjekësi. Po. Po. Nuk nuk të nuk të ngrohte. Nuk më ngrohte edhe uh -huh. kalova thash direkt në luftim. Direkt në luftim edhe kam qenë në Prilep, kam qenë në Restovicë, në fshatrat aty në Strellc. Edhe kam qenë përfundimisht në 98-ën kam qenë në Voksh, kufi afër kufirit me Rrasën e Zogut kënej, edhe në Junik. Tani më trego, është je unë kam mundësinë të të pyes që më më trego me fjalë një pasazh, një moment luftimesh. Okej, do t'i tregoj edhe ato të lumturat edhe këto pak hidhruse. Do të thotë moment të lumtur në luftime do të thotë në Voksh kom pas ku nga njësiti jo unë, po nga shokët e mi janë vra disa eprorë serbë. Ku ekzaktësisht? Voksh, fiks në fshatin Voksh. Ishit ishit në një betejë frontale? Luftime tentonin ata po, tentonin të hynin Ata ishin në këmbë apo me mjete? Me jo, me me këmbësori. Me këmbësori. Tentonin të hynin në në zonën tonë. Po. Edhe aty do Sa ishin ata sa ishit ju? Po në Voksh kemi qenë diku 23 ushtarë me njësinë time. E, po ata? Ata kanë qenë me dhjetra, dhjetra, mos të me qindra e qindra e qindra, se ata e kanë pas komplet. Dhe sa vratë nga ata? Zyrtarisht, zyrtarisht e pranohen nga forcat serbe, e është edhe dokumenti që e kemi shtyp, supozohet që aty ata që e pranojnë, se kem pas luftime të përditshme, po ajo ka, si the, diçka më e lumtura, ku aty tregohet që janë vra dy major me gradë major serb, një kapiten edhe po më duket dy ushtarë. Po momenti më i keq? Momenti më i hidhur, do të thotë ka qenë kur Në frontin e Junikut, kur është plagos Bedri Shala, Bekim Berisha, Abeja, që është legjenda e pas Adem Jasharit e luftës të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, ku edhe Kroacia ka shpallë ditë zie. Edhe Kroacia? Po, po. Franjo Tugjmani ka dërgu telegram ngushëllimi ish presidentit Rugova të asaj kohe për humbjen e Bekim Berishës. Dhe ti e kishe aty pranë? Në duart mia ka jep shpirt. Në du, në duart e tua? Po, po shprehna popullore që kështu, se ai s'ka jep shpirt, se ai ka, ka kalu në përjetësi, po në duart mia ka ndrru jetë. Ah, paske përjetuar keq. E, edhe Bedriu ashtu, edhe Eltonin, Eltonin e Përmetin kam pas njësi time, do të thotë ushtarët. Ai ka qenë momenti ndoshta më i më i vështiri për për ka qenë moment më i vështirë se sa kam kur kam dëgjuar që e kanë vra babën me krejt ata kushërinj. Më i vështirë. Më i vështirë ka qenë. Kështu Kur e kam gjetë babën e kam gjetë. Jam kon shumë i ftohtë. Kur kanë sa atë natë na kanë vdekë edhe në Bekimi do të thotë Abeja, edhe Eltoni e Përmeti edhe Bedriu, Bedri po. Shala. Atë natë ajo ka qenë dita më e vështirë e, e jetës në, në kohën e luftës. Ë i dhatë ndihmë kështu si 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 njeri që kishe njohur mjekësi? U për, po, po, natyrisht, për Aben ndihma ishte e papërfillshme. E pa, e papërfillshme, se do të thotë ishte Kishit mjete për për Kishim diçka shumë të thjeshta, po jo jo si me thonë salla operacioni, as të improvizuar, as kurrgjë hiç. Vetëm një reaninim plagëve, një një mobilizim kalove, kalove, kalove vetë një situatë që të kaloi plumbi kështu? Po ka ndodhur. Ka ndodhur në Voksh. Çfarë mendove në atë moment? Ka ndodhur në Voksh edhe e kom marrë me humor për e bon pikërisht kësaj pyetje, ka kalu e ka kap telin, telin e rrethojës dhe e plagosi një ushtar në dorë i thash që po unë mu më kaloi aty të ka, aty të kapi. E kam pas edhe një rast që më ka ka ndodh kam qenë traktor, zetor që i thoni ju. Kemi shku mi marrë armatim prej fshatit Voksh në Sllop. Kam qenë në atë kabinën e zetorit, kishim do armatim mrapa, edhe na kanë gjujt forcat serbe, kështu kam qenë në këtë pozicion, ata Agim Mazrekin e ka kap në zemër, unë jam rrëzu mu s'më ka kap. Do të thotë, kam qenë aty që po thua të ka kalu plumi, do të thotë kështu kemi qenë, Ata ka kap, unë e kam largu nga, se jemi rrëzu nga traktori. E ka raste, lufta i ka këto raste. Sa, sa luftuat, për sa periudhë, për çfarë periudhë? Po, do të thotë unë prej prillit 98-ës, deri? Deri në kur ra Juniku në gusht, me 10-11 gusht, unë përsëri kam qenë pjesë e UÇK-së, po kam qenë detyra tjera. Do të thotë, kur e kemi lëshu Junikun me të plagosur, jam aktivizu në veri, përmes Nasim Haradinit, gjeneral Jashar Salihut, atëherë kam kal, jam, kam kalu përsëri në sektorin e shëndetësisë në Tiranë, për mu, mu kujdes për plagosur. të plagosur e ardhjen e refugjatëve kështu, e 99-ën, e, jam emru Jam emru. Edhe du me thonë kështu që të jetë pak edhe ritheksume se shof po, këtu në studio që thonë kam qenë koordinator i bombardimeve, kam qenë koordinator. I emruar, zoti Qafoku, me vendim. Po? Për koordinator të bombardimeve të NATO-s. Përmes shtabit përgjithshëm të UÇK-së dhe ekipit amerikan pa paragjyku çfarë ekipi ka qenë, çfarë shërbimi ka qenë, se kanë qenë civil, kam qenë unë. Jo, kur qëndronit ju? Kur koordinonit? Në Kukës, në objektin e SHIK-ut. A, në objektin e SHIK-ut, në Kukës. Ku shefi... Me kë kishit kontakt? Hmm? Kishim kontakt me e, oficerët shqiptar që na jepnin koordinatat. Kush ishin këta? Ishte Spiro Butka, ishte Maliq Doçi, ishte e, Kuç, Kuçana. Besim Kuçana, mos po, gabofsha, po. Ishin Beslim Zyrapi i Kosovës, kolonel Beslim Zyrapi. Dhe ju ishit koordinator? Bina Gashi, unë isha koordinator. Po ça jepnit koordinata? No, na i merrnim nga ju, nga ushtria shqiptare dhe oficerët shqiptare dhe forcat e UÇK-së merrnim koordinatat ku ka tenka, ku ka forca serbe, u përpunonin koordinatat edhe ekipi amerikan nuk i çonte në Bruksel, po i çonte direkt në Washington. Po. Edhe në Washington i jepte aeroplanave që ishin në, në aksion, në Itali, në raste të caktume. Tani një pyetje kam, aty në UÇK luftuan shqiptarë të Shqipërisë djem dhe për vajzat që luftuan atje. Më thuaj diçka. Ç'ishin ishin këta djem nga Shqipëria që shkuan? Kryesisht disa ishin Madje kishin mbaruar ose s'e kishin mbaruar shkollën Skënderbej ose shkollën ushtarake dhe shkuan atje dhe disa të tjerë ishin thjesht Shqipëria ka nuk statist unë nuk pajtona me statistikat zyrtare. Janë gati 100 të vrarë. Janë 113 14 të vrarë. Diçka 113 nga Shqipëria, shqiptarë të po, Shqipërisë, po. djem. U djem, unë po. tash nuk kam kurse kam telefonin atje, unë do ta dërgoj ty pas emisionit, vetëm ta kesh në arhivin e, e televizionit do të Dritare TV-s. Me emra, me mbiemra, me Kush ka qenë? Kush ka qenë? Dhe kush është vrarë? Nga cila zonë? Ku është plagosur? Dëgjo, e kam vetëm unë ato. I ke vetëm ti? Po. Falenderoj shumë. Ku është plagosur? Kon e ka pas baba, nga cili rreth, rrethi i Vlorës, rrethi i Beratit, rrethi, do të thotë edhe rrethet janë të ndara. Sa kanë Indrit Carën e ke njohur? Jo, s'e kam njohur personalisht. Se ishte një nga Ja, ai ka qenë dëshmorët e Indriti edhe do të thotë ka edhe dëgjo. Ë djem shqiptar, po, që kanë rënë pritë aty e furnizu UÇK-në, vjen keq pse nuk ju thojnë edhe atyre dëshmorë. Edhe ata janë dëshmorë. Pse nuk nuk e kanë. I kam unë, për atë arsye thash do t'i dërgoj të gjitha. Ja. Po pse? Po, jo, ka qenë furnizim, jo çfarë po di unë. Për atë arsye thash, e kam atë punim me emër, me mbiemër, ditëlindje, kur u plago, edhe kur janë burgosur, se ka djem shqiptar që tu e kalu kufirin janë zonë nga forcat serbe. I kanë majtë nëpër burgjet e Jugosllavisë, Serbisë e të Malit Zi. I kam të gjithë. I ke bravo shumë. E do t'i nisi, s'është botu asnjëherë ai ai shkrim, se ka qenë një punim. Më më jep patjetër. Po. Tani ato vajzat më tregojnë çik. Ç'ishin ato vajza që që erdhën dhe luftuan atje? Qyre, ë patriotizmi ka herë është se Streha, që si e kanë thënë streha maskarenjve është patriotizmi, po jo, unë nuk pajtona në politikë po, në politikë po, politikë po në politikë, po, politikë. se në çështje lufte, është e Po ç'ishin ato vajza që erdhën atje, këtë s'e kam kuptuar, domethënë, asnjëherë. Po tash paramendo, vjen Xheve Lladrovci bashkë me burrin, po? shkon lufton në Kroaci me fëmijën, uh -huh. Edhe vjen e vdes bashkë me burrin. Vdes, masi të vritet femija nuk e lëshon frontin edhe vritet aty. E mos flasim për tjerët, jo unë kam pas rast që i kam njoft shumë në luftë, e, e sidomos në sektorin e shëndetësisë, Time Kadrija, Ilirjana Hasaj, kanë bajt ushtar të plagosur pa kem, pa kemb e pa dur. Deri këtu durt me gjak. Deri aty, ha? E femra shqiptare. Ato thjesht ndihmonin, ato thjesht ndihmonin duke ndihmuar nga ana shëndetësore apo edhe kanë luftuar? Jo, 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 kanë luftuar. Kanë luftuar, ë? Kanë luftuar. Po ç'ishin këto vajza? Hyrie Veleu. Po, më thuaj disa emra. Hyrie Veleu, do të thotë një Njomza Shala e Brigadës Gjakovës brenda qytetit, ë Valbona Tafilaj, që do të thotë që i kam taku në front. Në front, në front. Si unë, si ajo ti ke luftuar. Ti i ke pasur afër, po, po, luftuar? Ku kam thënë i takoj në front, do të kam qenë në front line me to. E, e Majlinda e, Daute, mos gabofsha, e Deçanit, e, Fatime Dobroshi, do të me dhjetra që i kam taku unë në vijë të parë të frontit e sa e sa s'i kam taku. Tani, një gjë më shpjego, si e vlerëson ti atë që bëri populli shqiptar, populli i Shqipërisë? Se edhe ju shqiptarë jeni të Kosovës, po. për ata që i pritën, sepse në 1998 mm. kur ndodhi gjithë ajo zoti Uskaj, Shqipëria ishte shumë e varfër. Ti nuk e merr me mend, por nuk e merr me mend se ti edhe mund të kesh parë vetë. Kur unë shikoja edhe si gazetar, po edhe si qytetar, s'kishe nevojë të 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 shikoje kështu si gazetar. Vargje të popullit me legen, me enë, me kazan, me kusi, me govata dhe do t'i çoni te kampi i kosovarëve, që tani është edhe rruga e kosovarëve, nuk e ke idenë se çfarë emocioni kishte. Jo, ne do ta them një vetëm një përshtypje kështu se. Unë kam qenë në Kukës në atë kohë, sepse kam qenë me ekipin, me ekipin amerikan. Edhe na kemi dalë shpesh, se na kemi marrë koordinata edhe prej refugjatëve, të ardhurve, gabova se janë refugjatë. Se shembull jemi ardhë, i kemi pa të ardhur, kemi ka kalut nëpër qëtë fshat, ça pat aty, kemi marrë edhe, do të thotë kam pas kontakte të përditshme. Du me të jap vetëm një argument. Muharrem Dida ka qenë një shofer i SHIK-ut në Kukës. Ka pas banesë, një dhomë i kuzhinë. Po? I ka strehu 17 anëtarë. Aty dhomë kuzhinë? Këto e kanë përjetume. Ua, Tash, ku, ku futen në dhomë kuzhinë? Ashtu kanë qëndru të shkretë, tu, aty i ka, i, i ka strehu. Ah. Dua të them edhe një argument tjetër. Ma thuani ju, a ka ndodhë një incident, një, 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 një. Kjo është e vërtetë. E në Kukës, ku ka arrit me thonë Bill Clinton, e në prill 2000, a më falni, 1999, ku thot, Kukes, Po, Kukës. It's more recognized than Washington DC. Po, Kukësi u bo ma i njohur se Washington DC. Ke dalë me ble buk, zoti Qafoku, s'ke gjetë buk. A di çka të kanë bo shqiptarët e, a, kur thom shqiptarët, e thom shqiptarët e Shqipërisë. Po, çka kanë bërë? E ka thirr nonën, o shku e te në fshat i ka thonë, gatuj, se s'ka mo buk atje. Të kanë pru buk, të kanë pru tomël, të kanë pru prej shpia vete nëpër fshatra t'i kanë pru m'ja e refugjatëve. Janë mirënjohës shqiptarët e Kosovës? Besoj që janë. Janë. Besoj që janë. Di pse e bëra këtë pyetje? S'është pyetje e bukur. Po të lutem. Sepse Kur marrin fjalën ata liderët e shtetit të Kosovës, ë duhet ta thonë po aq herë sa marrin mikrofonin përmendin fjalën Shqipëri dhe të përmendin popullin shqiptar për atë gjë. Sepse nuk dua ta ndaj fare Shqipëria, ë shqiptarët e Shqipërisë dhe shqiptarët e Kosovës. Ne ishim një. Ti nuk e vëre, mua ajo më pëlqente dhe emociononte, që ishim bashkë Dhe e ndanin bukën si me komshin. Po une, unë e konsideroj që liderët shqiptar, dhe e the shumë bukur, shqiptar të Kosovës e thonë, se çdo herë thonë mikpritja e vëllezërve shqiptar, po liderët që janë në Kosovë që mund të mos jenë shqiptar, ata edhe nuk e thonë. Në kuadër që në kuadër të kohës të Thaçit kur ka qenë kryeministër e president, po? ka ekzistu, ju e dini shumë mirë, e, është dita e përkujtimit të, të marshit për Kukës, dita e përkujtimit për refugjatët. Tani nuk funksionojnë këto? Ja. Ça thua? Të lutem. Fare, ë? Absolut. Ua. Tani një pyetje kam që mos më shpëtoj se jemi në fund. Po të lutem. Cili ishte roli i Fatos Klosit, shefi i shërbimit sekret shqiptar? Okej. Okay. Fatos Klosi Aq sa unë kam informacione, kam disa informacione, sepse jam kon direkt me SHIK-un, në objektin e SHIK-ut kemi e, e vepru na. Dhe me lidhjet e UÇK-së, përmes këta po e them, se e ka thonë edhe Xhavit Haliti, deri tani s'është mo sekret, sepse disa kontakte me amerikanë me kësi mbesin edhe një kalon një kohë apo si. E, Fatos Klosi ka qenë çelësi i bashkëpunimit me ambasadën amerikane. E tash do ta jap unë një argument që nuk o thonë deri kurrë. Përpara atë argument e kam unë. Është lajm. Frekuenca e radios. Ku m'u fokusu? Frekuenca e radiolidhjes të ekipit CIA-s, tash po e thom publikisht. E në Kukës, Përmes Fatos Klosit, Xhavit Halitit dhe Mariza Linës ka qenë 13. 13? Po. Se ka ndodhë kam përkthy vetë me atë... E nxore sekret. E tash, e nxora se se s'është sekret, se o dalë publik se kanë bashkëpunu. Dhe... E, kjo është vlera e bashkëpunimit Klosit, e Xhavit Halitit, e... A, më kënaqem Kjo është... Do të thotë, para Se ishte ambasadori ishte Mariza Lino. Po, Mariza, do të thotë, hala s'e ka thonë askush, se unë kam qenë aty. Bravo, bravo, bravo. Edhe qaj ka qenë Klosi, që do e thom edhe një sekret, unë jam shtetas amerikan, kështu që nuk, nuk e kam problem. Nuk e kam problem, këtë mos dërë. Ja, ja, jo, jo, e kam, jam shtetas amerikan dhe më lejohet, se e thom në cilësinë e... Po mirë, shtetas amerikan jeti, po shtetas i Kosovës, je? Unë qytetar i Kosovës, unë... Nënshtetësi, s'ke? Po po kam nënshtetësi, po. Po nënshtetësinë e Shqipërisë? S'e kam. S'e ke, e? Me po sot, merre mo burrë. Publikisht e them, sot e dorëzoj pasaportin amerikan. Ça thua? Publikisht e thom. Për po ta kem shqiptare? Shtetësinë shqiptare. E kam andërr të jetës, po nuk nuk m'u ka realizu. Asnjëherë. Si s'ta si s'ta japim? Zoti president, unë bëj një thirrje modeste. Unë aq kaq sa kam, Astrit Uskaj pasaportën shqiptare, se sa kontribut ka ky për kombin shqiptar, Të jap edhe duhet të rrim, duhet të rrim gjithë kështu. Një argument për Klosin. Po, çfarë çfarë do thosh? Kur ka përfundu lufta në Kosovë, në me 4 korrik, po? jo gjithë e dinë se në 12 qershor ka përfundu në 99, 4 korrik që festohet dita e pavarësisë të Amerikës, po? 4 of July, e, Kemi qenë në ambasadën amerikane në koktel, në darkë. Edhe pse jemi ardhur prej Kosovës, na kanë marrë me helikoptera me asi. Klosi me Joshua Lee, se thash pe qes edhe një sekret, edhe një lajm se janë ep 2-3 lajme ekskluzive në emision të ju. Ka qenë nuk është është lajm, pik. Joshua Lee ka qenë shef i CIA-s për Ballkan. Për... Dhe ishte aty? Lere që ishte aty. Ka qenë për Bulgari, Rumani, Maqedoni, po. Kosovë, Serbi që po. Joshua Lee e ka ditë gjuhën shqipe sikur unë e ti që flasim. Çfarë thua? E unë e kam qenë me to. Shefi i CIA-s për Ballkan. Për Ballkan. E po përmend edhe emër, të thotë ku të. Nga ishte, mos kishte në origjinë nga ne ore. jo, jo, se ka qenë një farë lesh kuqi edhe i prem këndej. Ku e kishe mësuar në në Hungari atje? Sigurisht. Dhe duke qenë në Shqipëri. Do të thotë Klosi ka pas kontakte të përditshme me to. Do të thënë ka merita Klosi. Disa mirë më vjen sepse e di këtë gjë edhe ja ja çmoj. Unë si gazetar mbaj mend shumë. Mu çka më vjen keq te Klosi është tepër modest. E kajherë me ja mshel gojën Astritit, Bravo. Pe marr shembull veten. Që të ma mshel gojën mua, duhet modestia kajherë është s'po du me thonë injorancë. Është defekt? A e ke parasysh? Është defekt? Është defekt. E Klosi çdo herë thotë në atë modestinë, ja, s'kemi bërë gjë, s'kemi bërë gjë. Pse Klosi nuk e thotë që ka pas kontakte? Këto ja dëshmoj unë në prezencë të Klosit këtu, ah, që kam qenë me Joshua Lee ka qenë kur Astrit bravo. E këto e thome në prezencën e Klosit ku i ka, ma ka bo Joshua Lee. Ma jep biberin e zi, edhe jo me to e kqyr kështu, do të thotë n'darkën e pavarësisë të Amerikës, edhe i kom thonë, do you speak Albanian? Ka thonë, e qysh po flas? Ka qenë linja e Klosit me... Po, Klosi me atë shëvricia... Anglisht? Gjuhë, anglisht, po. Anglisht, po. Sigurisht, tash, ku kanë najtë në konë msheft, unë nuk mund, nuk mund të garantoj, po publikisht kanë folë anglisht. Astrit, më ke kënaqur me këtë intervistë, e kam shijuar, ti ke treguar jo thjesht ato që dhe ato lajme, sepse ato ato janë I nxjerrë intervistat. Jo, ato janë do dhëna e pjesa e që e shijon mbi tortë, por më vjen shumë mirë që në dy element të rëndësishëm të kësaj interviste. E para, historia e UÇK-së, që është, unë e them, është epopeja më e lavdishme e kombit shqiptar, dhe ajo që drejtuesit e UÇK-së Kemi një pritshmëri që diçka mund të ndodhë në Hagë. Por unë të respektoj shumë për gjithçka çfarë the këtu, nderim për punën që ti ke bërë, por edhe për gjithë bashkëpunëtorët e tu në luftë atje në në luftë në front në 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 rezistencë në 98-ën dhe 99-ën. Nderim për gjithë atyre që u vranë dhe respekt dhe nderim për gjithë ju që jeni futur në historinë e kombit shqiptar si njerëz që keni luftuar me armë në dorë. Të falenderoj dhe të jam mirënjohës për këtë intervistë me të vërtetë shumë interesante. Faleminderit për mundësinë që ma ke jep zoti Roland. Po edhe unë du me thonë një fjalë për fund, ta kam thonë mbrame, du me ta thonë publikisht. Kurrë n'jetë nuk i thom kuj faleminderit që bën diçka për kombin, se s'ke bo për mu, ke bo për Kosovën. Po Kam dëshirë që tjerë ta ndjekin modelin tënd, kolegë tu që të thu Kosova jonë, Kosova për çdo proces, edhe proces politik, të harrojmë luftën, e thu ke biseduar disa herë kam pa ku thu zgjedhjet në Kosovën tonë, atje to i bëjmë zgjedhjet, do thotë ajo na bën neve, mu personalisht po them, më bën m'u ni tepër, tepër, tepër mirë. E uroj që edhe tjerët të ndjekin shembullin. Faleminderit shumë edhe një herë. Shumë faleminderit. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni im për sot, nga unë Roland Qafoku, mirupafshim. Për herë të parë në Shqipëri dhe Evropë, përmes aplikacionit IREA, zhvilluar nga Akinvest, mund të dërgoni para me MoneyGram në të gjithë botën, direkt nga telefoni juaj. Dhe kjo do të kushtojë sa gjysmën e komisionit që do të paguanit nëse ju do të shkonit në çdo sportel. Mjafton të shkarkoni aplikacionin IREA për Android dhe iPhone, Të regjistroheni si klient dhe menjëherë do dërgoni para në të gjithë botën, me MoneyGram vetëm me gjysmën e komisionit. Bëj zgjedhjen e zgjuar, dërgo para me MoneyGram në aplikacionin e Rea.